بسم الله الرحمن الرحيم. Në muajt e fundit, në javët e fundit, po sidomos këto ditë, u bë shumë e madhe dhe po flitet pa ndërprerje nëpër media, nëpër rrjetet sociale, për përhapjen e një virusi i cili quhet korona. Në këtë hutbë, gjatë këtyre minutave që do t'jem para jush, me ndihmën e Allahut do të flas për sprovat në përgjithësi dhe se si duhet të reagoj besimtari karshi këtyne sprovave. Nuk do të flas për statistikat, për rrezikun, si duhet të shërohemi prej këtij virusi e kështu me radhë, sepse nuk është fusha ime. Unë do të flas me ajete kuranore dhe me hadithet pejgamberit alayhi salatu wasalam nga këndi fetar, nga këndi fetar islam. Kur ndodhen këto epidemi, këto sprova, këto fatkeqësi, çka duhet të bëj besimtari? Përgjigja është në 5 pika. E para, besimtari duhet ta di se për çdo situatë, për çdo gjendje, duhet të lidhet me Allahun. Duhet të lidhet me krijuesin e tij. Të i mbështetet vetëm atij. Sepse çdo gjë që ndodh me dijenin dhe me lejen e Allahut. Nuk mund të ndodh diçka që Allahu nuk e di, apo Allahu nuk mund ta kontrolloj. Çdo gjë që ndodh me dijenin e Allahut dhe me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu në Kur'an: Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah, wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Çfarë do fatkeqësie që ju ndodh, ajo ndodh me lejen e Allahut. Dhe kush i beson Allahut, ai atij ja udhëzon zemrën. Çdo gjë është nën kontrollin e krijuesit. Dhe duhet ta dim se nëse ndodh ndonjë fatkeqësi, vetëm ai mund të na largoj. Prej atij vjen dhe ai është i vetmi që mund të na largoj sprovat dhe fatkeqësitë. Thot Allahu Teala: Qul man dha alladhi ya'simukum min Allahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah. Thuaj, kush mund t'ju mbroj prej Allahut, nëse ai ju ka caktuar juve ndonjë sherr, ndonjë të keqe, ose ai ju ka caktuar ndonjë të mirë. Përgjigja është, askush nuk mund të na mbroj përveç se vet ai. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po e këshillon djalin e axhës së tij, djalin e axhës vet, me disa këshilla madhështore, që çdo herë, sa herë që t'i përkujtojmë, na qetësojnë zemrën dhe na rahatojnë. Për i thot Abdullah ibn Abbasit, radhiyallahu anhuma: Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Dije, o djali i axhës tem, t'jesh i bindun se sikur të bëhen bashk, të tubohen i gjithë njerëzimi për me ta bën një të mirë, nuk mundin me ta bën
vetëm se nëse Allahu subhanahu wa ta'ala ta ka caktuar atë. Kërkush nuk mund ta sjell një të mirë, vetëm se nëse Allahu azza wa jall ta ka shkruajt ata. Edhe në të kundërtën, walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Dhe dija, dhe t'jesh i bindur, sikur i gjithë njerëzimi të bëhen bashk, të bëhen aleancë për me ta bënë një të keqe, nuk mund ta bëjnë atë vetëm nëse Allahu ta ka caktuar atë. Janë ngritur lapsat, nuk shënohet më, janë shkrujt caktime se çka do të ndodhin, wa jaffat as-suhuf, dhe boja është tharë. Pra kjo është çështje e mbaruar. Në një hadith tjetër, pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: "Kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ard bi 50,000 sana." Allahu i madhruar i ka shkruar caktimet e krijesave 50.000 vjet para se t'i krijoj tokën edhe qiejt. Pra, nuk bën të mërzitemi, nuk bën të lodhemi, nuk bën të angarkojmë veten, të bëjmë stres dhe të friksohemi më shumë se sa çka duhet, sepse ajo që duhet të bëhet, do të bëhet me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Pra detyrë dhe obligim është për besimtarin që t'ja lej çështjen në dorë Allahut madhruar, duke e lutur dhe duke shpresuar tek ai, sepse zgjidhja e çdo problemit vjen vetëm prej atij, duke i bërë padyshim shkaqet dhe sebepet më të sigurta dhe më të mira. Në dy është obligim dhe detyrë për çdo besimtar që të kujdeset ndaj ligjeve të Allahut, të i kryj obligimet, farzët dhe të largohet nga haramet. Nëse e bën këtë, Allahu azza wa jall do ta ruaj atë. Në të njëjtin hadith që e përmenda më herët të Abdullah ibn Abbasit, pejgamberi alayhi salatu wassalam po i thot në fillim: "Ihfazillaha yahfazka." Kujdesu, ruaju apo ruaji ligjet e Allahut, Allahu do të ruaj ty. Bëri obligimet që Allahu t'i ka obligu. Largohu prej harameve që Allahu t'i ka ndalu, edhe mos kesh frikë. Allahu do të të ruan ty me lejen e tij. Po dhe nëse ndodh diçka e pakëndshme, nëse të ndodh diçka, ndonjë fatkeqësi, ndonjë sprov, të ka kap ndonjë virus, ndonjë smundje, që këto janë të përditshme, çka duhet të bëj besimtari? Besimtari i sinqert di të reagoj në të dyja format. Edhe kur i ndodh diçka e vështirë, diçka e rëndë, ndonjë fatkeqësi, diçka që nuk e don shpirti, po edhe në të kundërtën, kur i ndodh ndonjë e mirë, ka zgjidhje tjetër dhe duhet të reagoj edhe për atë në formë tjetër dhe për që të dyjat shpërblehet shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Çudi është çështja e besimtarit." Dhe kjo është vetëm për besimtarin. Nëse i ndodh ndonjë e mirë, nëse i ndodh ndonjë punë e mirë, ai e falenderon Allahun. Dhe kjo është shumë e mirë për ta. Sepse pak nga robrit e falenderojnë Allahun. Po edhe nëse i ndodh diçka që nuk i pëlqen, ai bën sabër. Ai duron për ata dhe e bën këtë për hir të Allahut. Edhe kjo është shumë e mirë për ta, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala ka përgatitur shpërblime shumë madhështore për sabërlit. Dhe Allahu i do ata që bëjnë sabër. Pra në të dyja anët, i ndodhe mirë, apo i ndodhe një keqe, besimtari shpërblehet, po duhet të di të reagoj.
Kur i ndodh pra ndonjë e mirë, e falenderon Allahun. Kur i ndodh diçka e vështirë, bën sabër dhe që të dyjat janë të mira për besimtarin. Feja islame i ka nxit njerëzit, dhe kjo është pika e tretë, që të ruhen nga sëmundjet. Të ruhen dhe të bëjnë shkaqet nga epidemitë e ndryshme. Po edhe nëse na kapin ato, duhet të mjekohemi. Dhe kjo nuk bie në kundërshtim me mbështetjen në Allah. Duhet të i ruhemi smujeve. Nuk bën të themi unë i mbështetem Allahut. Dhe çka të ndodhe, le të ndodhe. Jo, Allahu subhanahu wa ta'ala po kërkon nga ne të i bëjmë shkaqet që mos na kap ajo smuje, epidemi apo fatkeqësi. Duhet të i bëjmë shkaqet dhe kjo nuk bie në ndesh me mbështetjen në Allahun subhanahu wa ta'ala. Njëherë, një bedewi vjen te pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i thot, ku e le devën? Thot, e lash jashtë. Thot, a e lidhe? Thot, jo, nuk e lidha, jam mbështeta Allahut. Pejgamberi alayhi salatu wasalam i thot, i'qilha wa tawakkal. Lidhe devën, pastaj mbështetja Allahut. Pra nuk bën njeriu milon punët zhag, edhe me thonë, unë mbështeta në Allahun. Jo, bani shkaqet dhe në të njëjtën kohë mbështetju Allahut. Ky është thelbi i Islamit, thelbi i kësaj çështjes, thelbi i tawakkulit në Allahun subhanahu wa ta'ala. Për ta forcu, pra jemi të fol tash se si dini Islam na mëson si të i përballojmë këtyne fatkeqësive, si të ruhemi, po edhe nëse na ndodh çka duhet të bëjmë. Pra e para t'i marrim të gjitha shkaqet dhe pastaj t'i mbështetemi Allahut. Një prej shkaqeve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të bërë besimtari i fortë në shëndetin e tij, na mëson që të ushqehemi me diçka e ajo neve na forcon imunitetin dhe na ruan nga smundjet e ndryshme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kush i ha 7 hurma prej llojit ajwa çdo mëngjes, do të jetë i mbrojtur atë ditë prej sihirës dhe prej çdo lloj helmi. 7 hurma prej një lloji që quhet ajwa, janë të vogla dhe të thata, kush i ha nga 7 copë në mëngjes, esëll e ka bën një sebeb për ta ruajt Allahu subhanahu ta'ala nga sihirat dhe nga helmimet e ndryshme që mund të i ndodhin. Kjo është këshilla e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe këtë tash edhe shkenca po na e vërteton. E dyta, lutjet veçantë na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të mbrojtur nga këto gjëra. Thot, kush thot në mëngjes dhe në mbrëmje, Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay fil ardi wa fis sama' fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Kush e thot këtë 3 herë, Allahu azza wa jall do ta ruan atë nga çdo gjë. Nuk i bën dëm asgjë atë ditë atij njeriu. Kur bjen një epidemi, ndonjë sëmundje ngjitse, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na thot një këshill të artë. Thot, nëse ndodh në një vend, keni dëgjuar për një epidemi, njerëzit që janë në atë vend nuk guxojnë të dalin jashtë. Dhe njerëzit që janë jashtë nuk guxojnë të futen aty. Këtë është qëllimi që mos të përhapet më shumë epidemia. Kërkone ilaçin, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, Allahu subhanahu wa ta'ala për çdo smundje që e ka zbrit,
e ka zbrit edhe ilaçin e vet. Pra neve duhet të i bëjmë shkaqet, ta kërkojmë ilaçin dhe të shërohemi dhe të mjekohemi ata. Nën 4, çdo fatkeqësi, çdo sprov që mund të i ndodh besimtarit, i çfarë do lloji të jetë, t'jetë smundje, t'jetë vdekje, t'jetë humbje e pasurisë, t'jetë humbje e pozitës, apo gjitha llojeve, besimtari duhet të bëj sabër, dhe për sabrin që e bën, Allahu subhanahu wa ta'ala e shpërblen atë. Thot Allahu në Kur'an: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Ne do t'ju sprovojmë juve. Allahu po thot në Kur'an, ne do t'ju sprovojmë juve, përderisa jeni gjallë, përderisa frymoni, jeni në këtë dynja, Allahu do të na sprovoj. Dhe me sprova dallohen besimtarët e vërtet. Do t'ju sprovojmë me uri, me frikë, me humbje të pasurisë, me vdekje, me të gjitha llojet. Po thot, përgëzoi durimtarët, ata të cilët duruan, bën sabër, të cilët kur ju ndodh ndonjë fatkeqësi, thon e pranojnë atë me kënaqësi dhe thon ne jemi të Allahut dhe vetëm tek ai do të kthehemi. Kështu reagon besimtari i sinqert, besimtari i vërtet. Nëse ka mundësi me hec pak që tu, xhamatli. Nën 5, fatkeqësia më e madhe është kur njeriu e humb besimin në Allah. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Për këtë duhet mendoj besimtari dhe ta ruaj atë si diçka më e vlefshme që është. Dhe çdo sprov tjetër që mund të ndodh, duhet thot alhamdulillah që nuk jam sprovu në imanin edhe në dinin tim. Kur njeriu e humb imanin, ai i ka humb çdo gjë. Përderisa e ka imanin dhe i humb të gjitha, prapë është prej më të mirëve. Një prej dietarëve i cili quhet Shurejh el-Qadi thoshte: kur më ndodh ndonjë fatkeqësi, e falenderoj Allahun. Subhanallah. Njerëzit pozitiv në çdo rast e kanë falenderuar Allahun subhanahu wa taala. Kur ndodh ndonjë fatkeqësi, e falenderoj Allahun. Për 4 gjëra. E para, e falenderoj pse s'është më e madhe se sa ajo që kam ka ndodhur. Mendon njeriu, thot e kam një grip, Allahu më sprovoi me një grip. Thot them elhamdulillah që Allahu nuk më sprovoi me kancer. Allahu ja mori një të afërm të tij, i vdiq një i afërm. Thot elhamdulillah që s'mi mori 2. E humb një pjesë të pasurisë. Thot elhamdulillah që nuk e humba gjithë pasurinë. Pra e falenderoj Allahun që sprova ime është më e vogël se sa çka mund të jetë. Dhe çdo herë sprova mund të jetë më e madhe. E dyta, e falenderoj që ma mundsoi të bëj durim. Durimin besimtari duhet ta mësoj. Sikur në shkollë të parë që mësohen shkronjat A, B, C, njeriu duhet ta mësoj durimin, sepse pa durim nuk ka asgjë. Dhe në çdo rast duhet të duroj. Thot elhamdulillah që unë e di vlerën e sabrit edhe duroj, bëj sabër. E treta, e falenderoj që Allahu më ka bërë të shpresoj në shpërblimin e Allahut. Allahu më sprovoi, po unë bëj sabër dhe shpresoj në të njëjtën kohë
që do të shpërblehen. Elhamdulillah, që Allahu më sprovoi dhe ja di vlerën dhe e falenderoj Allahun dhe shpresoj në shpërblimet e tij. Dhe e katërta, e falenderoj Allahun që nuk ka qenë sprov në besimin dhe imanin tim. Dhe kjo është e fundit. Si që thash, sprova ma e madhe është që njeriu ta humb besimin në Allahun subhanahu wa ta'ala. Kur ti mendoj sprova tjera, do t'i gjej me të vërtet të vogla. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në duat e tia të përditshme ka qenë ja muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, o rrotulluesi zemrave, ma bën të qëndrueshme dhe stabile zemrën time në iman, në besimin tek ti, o Allah. Pra kjo dua ka qenë e përditshme pejgamberit alayhi salatu wasalam, duhet jetë edhe për ne. Elus Allahun azza wa jall mos na sprovoj në fen dhe imanin ton. Elus Allahun azza wa jall që këtë sprov, këtë virus ta zhduke sa më shpejt. Elus Allahun azza wa jall që të marrin mësime mas çdo fatkeqësie që na ndodh. Aqulu ma tasma'un walhamdulillahi rabbil alamin.